Kom, kom. Kom, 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 hajde. Hajde një match. Hajde një match në ring. Kush do një match në ring? Hamza versus Ellison/Alkings, ose Alkingsi. E, jo, kema më thonë le, shoutouti për videon e sotshme është prej Ilahi Oficial. Faleminderit shumë, lësh koment që ki gjithë kënë dhe mundësin me komentu i parë, Allah i shpërbleft, edhe faleminderit krejtve për supportin, I love you all, Hamza ka big respect për juve, kështu që shihoni vlogin, sa një vlog super të parë. Në dita tjetër, dola pak, havaja, herë vrant, herë dill, po di që mu veç njeri, edhe frika jenë të një kamerë, nështë, se që të shkoj pak atë gjani me këshirë, shava që s'ka. I don't know. E okej, po të nejtë e komenteri, më nëse shkon e bo, thash hajtë mos se ka shku një video viral në TikTok e jemja të një film borgje e vret njeriun, thash pse mos të bu një reaction për video tem. He, dhe ka do një reaction shumë i fort. I përshëndes krejt ato që kanë mërë pjesë. Let's go. E, jo, kemë thonë me koha për live stream, edhe nga live do më thonë, shishën me ujë se ku morë se sot kum pi shumë ujë, se edhe nuk kum ushtru për arsye se ku të ushtrojsh muskullat çohen, tana duhet pak me pushu që me u rikuperu edhe mu fry, ose me u, që s'di që me shpjegu më ndryshe, edhe kum pi shumë ujë, kështu që edhe kena hangër bukë shumë, edhe kena pi shumë ujë, edhe inshallah ka me mujtë me kry live-in deri në fund. Po, okej, se më ka orë një gjumë i thellë, po s'ka lidha, vazhdim. Që më thonë le, jemi në live. Nëse, ala se në live, po jena të po gati. Let's go! Jemi live! Nëse ka pak delay. Po i qik delay, a? E baj kështu me filter më u pa, se s'jam të pa për momente. Hello, që jam? 9798 suba, veç edhe dhe 9800. E tash, kur jam të e bo qëtë sken, i kena 9892 suba, kështu që nëse alo s'e ki bo subscribe, shka po pret, bëre subscribe, kliko zilën, se shumë video të mirë janë të ardhë. Elhamdulillah, faleminderit shumë për mbështetjen. 9800 subscribers! E, jo, kema mësa më leu, dash me në live se më thërën, do më thonë gjithë qysh, kështu që jeni të po jam jashtë, edhe për qatë arsye u dash me në live-in, po me blicë më qëroj, kështu që thash t'ju kallëzoj, edhe do më thonë edhe kjo pjesë e vlogit, let's go, vazhdojmë. E, jo, kema mësa më leu se më që pi gjumi. Sahati o 9:35, 45 kështë, 9:35, 36, qana i pari, edhe s'ku mujt me editu videon që ju e keni po. Edhe tash do të me hongër buk, me pi kafe, tana me pushu pak me bu ushtrimet, me shku në gjumo, edhe me u kthy edhe me editu videon. Edhe besoj që muj me mri videon deri në 7 mbrëmje, po e mri. E mri. Se kam për të me shortcuta, tik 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 tik, para me no, tamam të kry videon, nalët struja. As se i videon as kur gjë. Koko. Po, inshallah jo. Inshallah jo. Vazhdojmë. Tu e pregadit videon. Shpresoj që t'ju pëlqej. Let's go! Bismillah. Më bëf mirë. Ok, dur video e re, ju ka pëlqy shumë. Let's go. Edhe Alkingsi kish reagu të channeli jem, edhe e vlerësoj reagimin e atina, ose vlerësimin e atina, kështu që vazhdojnë. Ok, sa erdha në shpejt, du të më shku me një një video me papagalla, e me një vesh shumë shpejt se shko. E kom bo një herë, e tash ta shumë e ako diçka risi, naj papagall ma i heshëm e naj sene, ose ma të mëdhej, mëdhej, të mëdhej. Kështu që, shkojmë. 15 10, jam qu ma herët edhe s'kum inqizue edhe veç i kum këshirë se qysh është të shku, është vërëdhërëm, u bëllë kukoja. Qysh është të shku video e re edhe alhamdulillah prej Zotit, është të ju pëlqy shumë video e re, përveç asojna edhe video në Instagram me Rinon Momit, edhe ajo është ju pëlqy shumë, edhe dje kesh, dje prom. S'ka bëhet live stream se kesh në xhirimet e një super video që ju më duket vetë se e keni po atë video këtu ose nashta se keni po, por nëse e keni po, atëherë futja një like se edhe njerë ma mot e kena bo një qëse video veç tash ma interesant se ka ma shumë ti ose se di e keni po. Se di e keni po. Okej, shkojmë në skena tjera. Mantio vëllu kamera. Këku, gjitha jo vëllu. E kush e ban qëtë kombinim prej në smokin në burek, me t'ja fut like kësaj videos. Luksi, të lavi. Shkaj të lujtë o veç. Famën atje. Ku te ta po noob. Ku zëtin pa po noob. Ku kushi që të ka po flok për mas. Këkë! Edhe Hamza është këtu duke e edituar një video qështu veç pak o si zot që qështu edhe unë e editoj tash një video më thonë që ju veç se e keni po do me thonë pan pagolla kështu që shkoj ta editoj tu e editu videon e kryta më thonë edhe videon. Nuk kena lodhë që shumë. Kena energji. Ama sonte s'ka live është e dill ditë pushimi. Vazhdojna me nesër. E jo, kemi thonë dhe sonte ditë e re, veç pak qështu. Që qështu, inshallah nuk na pengon, një na pengoj. Qështu. Sonte ditë e re më thonë dhe, e musha qëtë shishën me ujë. E që e largova telefonin pak më knajna. Edhe nuk jam të ushtru sot për arsye se po të mujnë diçka që kjo, qështu kraj, nuk i di a është ndezja kum Në të në muskull, por shpresojna që është veç një ndezje e vogël, një lëndim i vogël që me mujtë me u kthy prap. Back! Edhe e musha që të shishe mujë, pësojna. Zvarë me pi ujnë ka. Tana do të me shku sot me i hek flok, me u qeth, edhe tana nesër Nashta nesër, se avoja vrant, po si tjetë ma mirë avoja, nashta kena me shku në kopë zoologjik, ku kam ju murë me veti, jo të ki vlog, po ajo ka me ndohë ekstra, vlog tjetër, kështu që veç bani subscribe se shumë video të mira në dorë. Hajde ne me ne. E, jo, kina s'ka shkova me flok të në, edhe e mura këtë bodyguardin mas veti. Këtë sigurimin, shumë njerë. Shumë njerë, shut up. Pjesë blu. E, jo, kena thënë le, dola për berberit, edhe, më që e tha, tash, do më ju kallzu diçka. Nju, hehehe. Video me FIFA një një. Shka? Sa dukin. Hajde, inshallah, edhe dajmë fitoj une. Edhe që loja. He, he. Gjithçka gati për unboxing. Kjo unboxing është realizu nga Uvejs Kastraveci. Shkoj. Amzat për 1400 video. Një ka qenë video, okej, nice. Çdo sekond. Sa mirë ndriçimin dhe pa sa mirë po si këtë pastër. Si kam pastër nashta kualiteti komper bro. Ama tash më kam ma pastër bro. Tu se pas ndriçimin mirë, tu e ketë mirë ndriçimin. Në gjysma të ketë ndriçimin e mirë. Ap Okej, idenë ja ka thumbnailave. Okej. Për një youtuberi të mirë më vlerësu që kjo do më thonë është super. Kështu që të përshëndes Arkings. Shkon palesën, ja, të këputa YouTube. E, të putas. Kom, kom. Kom, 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 hajde. Hajde një meç. Hajde një match në ring. Kush do një match në ring? Hamza versus Elison/Alkings ose Alkingsi. Hajde, si Logan Paul versus KSI. Ok, më thonë, le kanë just for fun, do më thonë, hajgare, mos e meni seriozisht. Jo, Elisoni ma i fortë, jo te, jo, aj, kështu që thjesht hajgare. Edhe do s'kena vlogit, mu kam fshi, nuk e di pse, nështë që e kum ndru telefonin, bamba ki edhe kjo. Kështu që më thonë, le që ka që kësaj përket kësaj videos që ti vlogi, s'kena shka me zgat ma shumë, shpresonja që të ketë pëlqyer që kjo video. Faleminderit që keni shikuar këtë video deri në fund, edhe shihemi në videon tjetër. Peace out.